Përshëndetje. Në fillim të këtij komunikimi publik, shprehim ngushëllimet tona për humbjen e jetës së 73 vjeçares nga Durrësi të diagnostikuar me koronavirus. Që prej momentit kur u bë publik prania e koronavirusit në Shqipëri, fatkeqësisht raportimet e njerëzve të prekur janë rritur me ritme të shpejta, duke na bërë të jemi në betejë me të panjohurën për shkallën e depërtimit të tij në popullat. Secili prej nesh duhet të kuptoj se kujdesi që duhet të tregojmë për higjienën personale është me rëndësi të jashtëzakonshme, për veten dhe familjarët tanë, për miqt, për komunitetin tonë dhe në të rësi për të gjithë popullatën, pasi virusi shpërndahet lehtësisht nga kontakti njerëzor dhe neglizhenca mund të përkeqësoj situatën. Mirënjohje dhe kurajo për të gjithë trupën mjekësore që po përballon situatën e vështirë. Për ata qindra mijëra mjek të qendrave shëndetësore, poliklinikave që përballen me kontaktin e parë me qytetarët, si dhe me të gjithë mjekët, infermierët, të gjithë stafin mjekësor që kanë lënë familjet dhe janë mbyllur brenda spitaleve për të ndjekur rast pas rasti situatën e rëndë. Qeveria dhe task forca për përballimin e situatës duhet të vijojë të marrë masa për parandalimin e shpërndarjes së virusit, pasi qytetarët në këto momente kanë nevojë për informacion dhe sensibilizim. Duke parë se jo të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë kanë akses në internet apo televizion, gjykojmë se duhet të merren urgjentisht masa nga organet kompetente për të realizuar pankarta dhe fletpalosje informuese dhe sensibilizuese për qytetarët në të gjithë territorin me qëllim primar maksimalizimin e vëmendjes dhe vedijes së tyre. Këto pankarta të vendosen në ambiente publike në të gjithë territorin e Shqipërisë, si për shembull në stacionet e autobusave, jashtë marketeve ushqimore, farmacive e të tjerë. Administratorët e pallateve gjithashtu duhet të angazhohen në informimin e banorëve të pallatit nën administrim, duke realizuar shpërndarjen e këtyre materialeve informuese. Për më tepër, në kuadër të masave për ndalimin e shpërndarjes së koronavirusit, duhet përforcuar rigorozisht kontrolli në pikat kufitare, toksore dhe detare që kanë më shumë fluks njerëzish. I bëjmë thirrje qeverisë të marrë masa për mbylljen e aktiviteteve private ku ka shumë punonjës dhe prani të madhe njerëzish, duke qenë se probabiliteti për përhapje është më i madh, duke siguruar gjithashtu që pagesat e tyre të mos cënohen. Mjekët tanë po bëjnë të pamundurën në kushtet e pafavorshme që politikat e qeverisë kanë lënë, ndaj sot është koha që ne të gjithë të bëjmë me rigorozitet detyrat tona për ndalimin e shpërndarjes së virusit. Ky është një moment i rëndësishëm, i cili ka nevojë për përgjegjshmëri në administrim nga ana e strukturave shtetërore përgjegjëse, si dhe nga çdo qytetar. Në mbyllje, apeli për të gjithë që ndjejnë se kanë simptoma të koronavirusit është që të mos ndjejnë turp apo frikë. Ne të gjithë jemi njerëz dhe të gjithë mund të prekemi, por nuk duhet të hezitojmë të kërkojmë ndihmë. Mendoni për veten, për familjen dhe për të gjithë shoqërinë. Faleminderit.